Gjykata penale e Tiranës la në burg të gjithë pjesëtarët e grupit Hajri nga Shijaku, të arrestuar për rrëmbimin, vrasjen dhe fshehjen e trupit të 49-vjeçarit Jan Prenga. Prokuroria akuzoi Bajram Hajrin, djalin e tij Leonard Hajri, Olsi Turjan, Elton Hajrin dhe Festim Beçdilin për ekzekutimin mafioz të Prengës. Por në seancë, asnjë prej të arrestuarve nuk e pranoi krimin. Po, ti ke qenë i dënuar më parë? Ata pretenduan se kompleksi Golden në Shijak ishte shpallur i pabanueshëm nga tërmeti dhe se ata nuk ishin asnjë dieni se cilët persona mund kenë hyrë brenda tij. Por gjyqtari Sokol Tona nuk i mori parasysh pretendimet e avokatëve mbrojtës, duke e lënë të gjithë në burg deri në përfundim të hetimeve. Caktimin e masës sigurimit personal në personin në hetim Leonard Bajram Hajri, atë të arrestit në burg parashikohet nga neni 238 i kodit procedurës penale. Caktimin e masës sigurimit personal ndaj shtetasit Olsi Turja, atë të arrestit në burg parashikohet nga neni 238 i kodit procedurës penale. Caktimin e masës sigurimit personal ndaj personit në hetim Elton Ndriçim Hajri, atë të arrestit në burg parashikohet nga neni 238 i kodit procedurës penale. Caktimin e masës sigurimit personal ndaj personit në hetim Festim Beçdili, atë të arrestit në burg parashikohet nga neni 238 i kodit procedurës penale. Pas vendimit, avokati Elton Hajrit, si dhe babai i tij, thanë se prokuroria nuk solli asnjë provë në seancë. U servirën të disa pamje filmike të cilat për irtës së vërtetës nuk janë parë as nga të dyshuar edhe as nga mbrojtja, dhe gjykata po e marrim të mirë qenë që ato pamje filmike ekzistojnë. Të dyshuarve të mbrojtur prej nesh, Elton Hajri, ka punuar para disa vitesh në këtë resort, dhe për shkak se ka punuar në këtë resort, ka një automjet furgon i cili dyshohet që është përdorur për zhdukjen e personit të prezumuar si i vdekur. Ndërkohë që gjatë kësaj periudhe kohore nuk ka qenë kur në këto ambiente. Më vjen keq për ngjarjen, normale që më vjen shumë keq për ngjarjen, unë duhet vërtetën. Asgjë s'e kërkoj, vetëm vërtetën kërkoj. Djalin më marrin kot, ka qenë ti shtëpia tezës vet. Në atë moment, padrejtësi. Padrejtësi është. 49 vjeçari Jan Prenga u mor peng në kamës dhe u dhunua në datën 17 janar. Ai u rrëmbye nga dy persona pranë shtëpisë së tij dhe gjatë transportit për në kompleksin Golden në pronësitë të familjes Hajri në Shijak, sipas policisë ai ka gjetur vdekjen. Por ende trupi nuk është gjetur. Kërkimet janë shtrirë në zonën e Shijakut, si dhe në brigjet e lumit Erzen, e po ashtu edhe në vijën bregdetare në Kavaj. Grupi i hetimor ndërkohë ka zbuluar se urdhëruesi i rrëmbimit është bosi i drogës Dritan Recepi, aktualisht i burgosur në Ekuador për trafik droge. Po ashtu pjesë e planit kriminal janë edhe Gentian Doçi nga Dukagjini, si dhe Altin Hajri, i shpallur në kërkim. Jan Prenga u mbajt peng për të bërë presion vëllait të tij në Angli, Astrid Prengës, i cili kishte rrëmbyer një sasi prej rreth 300 kg kokainë që u përkiste grupeve kriminale nga Shijaku e Shkodra.